Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirë mëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e hënë dhe jemi në javën e parë gjatë vitit. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hy më eja në ndim, o Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë jetës, amen. Aleluja. Himni. Hiri i lavdis atrore që nxjerr dritën nga drita, dri drite e gur ndriçimi, di që jep ndriçim ditës. Djeli vërtet pa prerë, zbret me ndryqim shkëlqyës, dhe zbraz në dërshqisa tona dritën e shpirtit shenjt. Atit me kusht e i lutemi, atit të lavdisa hamshuar, atit që jep hirë të fuqishëm, të shporë fajet e reme. Të bëj veprime të shkathta, t'ja që mbredhë mbi në smirë ziut, të përkra në rastet të vështira, t'ja për të kryer ndere. Të drejtoj mendje e të silet me tru besnik të pastër, të shkëlqej me ngrotësi feja, të mos njoh hel me mashtrimi. Ushqimi yn të jetë Krishti dhe pija jon të jetë feja, të gëzuash shumë të pimt urtën dhe jetë shpirtit shenjt. Kjo ditë të kaloj e këndshme si ag dritë e qoftë, pastria të jetë si agimi, feja si mesi i dritës, ersir të mos di mendja. Agimi udhëheq udhëtimet, agimi të prift për para, në atin i tërbiri dhe ati i tërë në fjallën. Amen. Antifona e parë, që në mëngjes o Zot dëgjoje zërin tim, psalmi i pestë urata e mëngjesit. Dëgjoje o Zot fjallët e mija, kuptoje dënesën time, dëgjoje zërin e brit mësime, mbreti im e hyi im. Sepse ty ta drejtoj uratën time o Zot, qysh në mëngjes e dëgjon zërin tim, që në mëngjes dal para teje e pres. Sepse ti nuk je hyqe i pëlqen pa drejtësia, pran teje nuk ka vend bakeqi, bakqit nuk mund të qëndrojnë për para syve të tu. Ti urejnë të gjitha ta që bëjnë keq, i zhbin të gjitha ta që flasin rena, të në verit gjeksori e tradhtari. E unë në sajet të dashurisate të madhe, do të hyjë në shtëpin tënde, do të bije për mbës me nderim në tempullin tënd të shenjt. O Zot, më pri udhës e drejtësi sate, për shkak të armiqve të mi, rafsho para meje udhën tënde. Jo, s'ka qiltri në gojën e tyre, humner është zemra e tyre, gurmazi i tyre varri hapur e me gjumë për këdhelin. Le të gëzohen ata që mbështeten në ty, le të galdojnë për herë e në hamshim. Mbroj dhe le të gëzohen në ty të gjitha ata që duan emrin tënd. Sepse ti o Zot e bekon të drejtin, si shqyt e mbron dashamirësia jote. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë jetës, amen. Që në mëngjes o Zot, dëgjoje zërin tim. Antifona e dytë, e lavdërojmë emrin tënd të shenjtë o Zot, hyi ynë. Kënga marrë nga libri i parë i kronikave, kapitullin 29, rreshtat 10-13, vetëm hyjit i qoftë nderi dhe lavdia. I bekuar je o Zot, hyjë Izraelit ati tonë. Prej amshimit e në amshim. Ty o Zotë të përket madhëria e pushteti, lavdia, shkëlqimi dhe lartë madhëria. Sepse gjithë shka në qjelë në tokë janë të tuat. Ty o Zotë të përket mbretëria. Ti lartësohësh si kryet për mbi çdo gjë. Prej teje vjen pasuria dhe lavdia. Ti zotron me gjithë shka. Në dorën tënde fuqia dhe pushteti. Ti mund të bësh gjithë shka. Të madhërishme e të qëndrueshme. Prandaj, o hyjyn, po të madhërojmë. E po e lavdërojmë emrin tënë të madhërishëm. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë jetës, amen. E lavdërojmë emrin tënë të shenjt, o Zot hyjyn.
Antifona e tretë, lavdi Zotit në tempullin e ti, a i mbretron për gjithmonë. Psalmi 29, Zoti e shpall me madhështi fjallën e vetë. Jepni Zotit obit e hyjit, jepni Zotit lavdin e fuqin. Jepni Zotit nderin e emrit të ti, adhurojeni Zotin në shkëlqimin e shenjtë. Dëgjo, Zoti gjëmon bi ujra, hyi madhërishëm gjëmon, Zoti popullin bi ujra të mëdha. Dëgjo, Zoti gjëmon fuqishëm, Zoti gjëmon me madhëri, ja zëri Zotit i copton cedrat, Zoti i thërmon cedrat e Libanit. E bën të kërcej si veç Libanin, Sarionin si kotor bizoni. Ja zëri Zotit, për hap flak zjari, ja zëri Zotit e godet shkretëtiren, e godet Zoti shkretëtiren kades. Zoti e ka fronin përmbi përmbytje, Zoti mbretëron për gjithmonë jetës, Zoti e fuqi popullit të vetë, Zoti e bekon popullin e vetë me pache. Ndërkaq në tempullin e ti, të gjithë thonë lavdi. Lavdi Atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës, amen. Lavdi Zotit në tempullin e ti, a i mbretron për gjithmonë. Lecimi shkurtër marrë nga letra e ty drejtuar Silanikasve, kapitulli 3. Kush nuk do të punoj, as mos të haj. Tani po dëgjojmë se disa ndër ju jetojnë në papunësi. Nuk punojnë asgjë dhe e humbin kot kohën. Të tillëve ju urdhërojmë dhe u qesim besë Zotin Jezu Krisht. Le të punojnë në paqe dhe le ta hanë bukën që e fitojnë vetë. Dhe ju o vëllezër, mos u mërzitni duke bërë vepra të mira. Përgjigje e shkurtër. Që nga fillimi e deri në amshem, qoftë bekuar Zoti. Që nga fillimi e deri në amshem, qoftë bekuar Zoti. Vetëm ai bëri mrekulli. Qoftë bekuar Zoti. Lavdi Atit e birit e shpirtit shenjt. Që nga fillimi e deri në amshem, qoftë bekuar Zoti. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Qoftë bekuar Zoti, hyi ynë. Kënga Zakarisi pas Lukës ungjëlltar kapitulli parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi Izraelit, që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësin që ua premtoj e tërve tanë. I do t'i bjerë në mendve s'lidhja e ti e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit tonë. Se do t'na e bëj të mund shmet i shërbejmë pa frikë. Të qliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi i para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quesh profetit të tejet lartit. Sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e ti, se hyi do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tia. Në sajet e zemrës së dashur të hyi ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shëndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes. Lavdi Atit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qoftë bekuar Zoti, hyi ynë. Lutjet e besimtarve, ta madhërojmë Krishtin plot me mirësi dhe shpirt shenjtë dhe t'i drejtohemi plot me shpresë. Jepna, o Zot, shpirtin tënd. Qoftë kjo ditë për ne e këndshme, e qetë dhe e papërlyer. Kështu që sonte të mund të lavdërojmë ty me zemër të gëzueshme dhe të pastër. Jepna, o Zot, shpirtin tënd, le të na shndrisë sot drita jote, dhe urtia jote i frymësoft projektet dhe veprat tona. Jepna, o Zot, shpirtin tënd, na e trego fytyrën tënde që në paqe të veprojmë mirë, dhe na ruaj sot me të djathtën tënde të fuqishme. Jepna, o Zot, shpirtin tënd, shikoji të gjitha ta që porositen në lutje tona, dhe shpërblej me çdo të mirë shpirtërore dhe trupore,
jepna, o Zot, shpirtin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emrët, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne i fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Vepra tona frymëzoj, o Zot, dhe përcili me ndihmën tënde, që çdo veprim i yni të zër fill prej teje dhe në ty të përmbushet, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.